Bëhuni gati për dëborën, kështu pritet jetë moti gjatë ndrimit të viteve. Javën që vjen, moti parashikohet të jetë me kushte atmosferike të paqëndrueshme. Sipas SHMU, vetëm ditën e premte, moti do të jetë i qëndrueshëm, ndërkohë që gjatë ditëve të ardhshme parashikohen dhe reshjet dëborë në larësinë mbi 300 metra në verilindje dhe mbi 800 metra në juglindje. Kjo javë parashikohet të ndikohet nga kushte atmosferike të paqëndrueshme. Reshjet e shiut do të jenë prezente gjatë gjithë javës me përjashtim të ditës së premte, ku moti parashikohet të jetë kryesisht i kthjellët. Në lartësinë mbi 300 metra në verilindje dhe mbi 800 metra në juglindje dhe lindje, reshjet do të jenë në formën e dëborës. Dita e fundit e vitit 2020 parashikohet të jetë e vranët, me reshje shiu me intensitet mesatar. Në pasdite gradualisht reshjet do të humbasin intensitet duke marrë karakter lokal. Dita e parë e vitit 2021 parashikohet të jetë mot me kryesisht i kthjellët, por i ftohtë. Temperaturat e mëngjesit do të jenë në vlera negative në pjesën më të madhe të vendit. Era parashikohet të jetë kryesisht nga kuadrati i jugut me shpejtësi mesatare 1 deri në 10 metër për sekond, e cila ditën e hënë dhe ditën e martë do të jetë më intensive, ku në zonën veriore dhe përgjatë vizë bregdetare hera erës parashikohen sulmuere me shpejtësi deri në 20-28 metër për sekond.